Përshëndetje, jemi Lilën dhe Gjun Shqipe, klasa e dytë. Tema është tregim për ushqyerjen e shëndetshme. Tregimi, rikujtojmë edhe njëherë çfarë është tregimi? Na bën mirë. Rikujtimi është mëma e dijes, fëmijë. Kështu që sa më shumë ti rikujtojmë një uri që kemi marrë, aq më shumë i nguliten dhe ju nuk jaroni kur. Tregimi është gjini letrare, ose ndryshe si themi, një shkrim, një tekst letrar. Shkruhet në prozë, pra jo në vargje. Tjetër, tregon ngjarje reale, pra mund të jetë tregim real. Tregon ngjarje jo reale, mund të jetë tregim fantastik, jo real. Kam paraqitur një gjë e gjëzë. Atëra, ajde ta lexojmë së bashku dhe ta gjejmë për çfarë flitet. Po e filloj mësimin me një gjë e gjëzë. Është e kuqe, e verdh, jeshile. Është e bukur si pëhollë. Ndaj, dhe çupat ndonjëherë i therrasin faqe. Ha? Shpesh si themi, faqe mollë, pra përgjigja, gjëgjëza, na fliste për mollën. Çfarë janë gjëgjëzat? Janë krijime ose vargje, strofa të shkurtra, veshja të shkurtra, brënda të cilave fshihet një sekret. Ato fshihin një sekret të cilën duhet ta gjejmë. Pra, përdoren për shumë si lojra. Ja dhe gjë e gjëza jonë. Fëmi, ashtu si te vjeshat, te poezit, edhe te gjë e gjëzat, duhet të keni kujdes mënyrën e të lexuarit. Duhet të keni kujdes përdorimin saktë të shenjave të piksimit. Duke përdorur saktë të shenjat e piksimit, ju bëni ato pauzat e duhura, pra pas presjes një pauzë e shkurtër, pas pikës, një pushim ose një pauzë, edhe me i gjatë. Kur kemi pikë pyetje, ndryshon intonacioni. Edhe kur kemi pikë, kemi tjetër intonacion, pra në fund të fjalisë. Po ashtu dhe kur kemi pikë çuditse, dy pikëshin, të gjitha shenjat e piksimit, nëse i zbatojmë dhe i përdorim ashtu si duhet, intonacioni zërit tuaj do jetë ndryshe dhe do t'i japë bukuri ati leximi, ose do jetë i kuptushëm. Nëse nuk respektoni, fëmi, gjatë leximit, këto shenjat e piksimit, atëre ju garantoj që leximi do jetë komplet i pakuptushëm. Kujdes, kujdes edhe rimën. Rima uljet e ngritjet e zërit. Gjithashtu është mirë fëmi që me mimikën e fytyrës, ose me gjymtyrë tuaja me duart, ju të përdorni, të shoqëroni për mbajtjen e gjëgjëzës në rastin ton, ose për mbajtjen e vishës apo poezisë, çfarë do kini rastin të lexoni ose të interpretoni. Pra, përdorimi i gjymtyrëve quhet ndryshe gestikulacion dhe jashton bukurinë. Po kaloj tek pjesa jonë. Titullohet, tregimi jonë titullohet, Këshillat e zonjës mollë. Që nga titulli, fëmi? Përcaktojmë një çik, çfarë lloj tregimi do jetë ky joni? Këshillat e zonjës mollë. Molla është një frut. Ja, ku e kemi, molla është një pemë. Frutat e të cilës, pra frutat e kësaj peme, quhen mollë dhe janë shumë të shëndetshme për ne. Atëre, a mund të flasë molla? A mund të japë këshillë molla? Ja, pra, këtu kemi dhe disa elemente këshu fantastikë të ky tregim. Në momentin që një frut, një kafshë, fletë, vjet në rolin e njeriut, ky është ai momenti fantastik i tregimit. Pra, është një moment jo real. Po për ta bërë më të këndshme, fëmijë, për moshën tuaj, përdoren edhe të tilla elemente. Në tregime, në pralla, fabula dhe të tjera krijime letrare për fëmijë. Po i
lexojmë tregimin. Gojarti është një voglush të cilit i pëlqejnë pa masë makaronat, patatet e skuqura, arançatat, biskotat, ëmbëlsirat, e shumë e shumë produkte të tilla. Dhe për shkak se është kaq lupës, gojarti është shëndoshur ca dhe lodhet shumë kur luan me top me shokët. Por, s'ka pse trembet. Zonja Mullë i dha disa këshilla për t'i ndjekur. Shohim këshillat e zonjës Mullë. Pra edhe njërë fëmijë, ky tregim ka elemente fantastike dhe nuk mund të quhet një tregim realist. Lexojmë këshillat e zonjës Mullë. Këshilla e parë. Mos haro të hash gjithmonë fruta dhe perime, sepse janë të pasura me vitamina e kripra minerale që na mbrojnë nga sëmundjet. Ja pra një këshill, vitaminat, kriprat minerale na mbrojnë nga sëmundjet. Të pasura me këto, pra këto gjenden me shumicë tek frutat dhe perimet. Këshilla e dytë. Drithërat, orizi, buka dhe patatet t'i japin energji për të mësuar dhe për të vrapuar, pra për të luajtur. Në mëngjes, ti merë energji nga qumshi, drithrat, buka e thekur dhe reçeli. Ato ushqimet e mëngjesit janë pikërisht ato që na japin energjin për të filluar një ditë të re, për të qenë sa më të gatshëm dhe të fortë të ta përballojmë veprimtaritë që do kryejmë në një ditë të re. Një këshill tjetër, këshilla e tretë, djathi, mishi, peshku dhe vezët janë shumë të pasura me vitamina. Janë në tullat e trupit tonë dhe na shërbejnë për të zgjatur dhe për të vënë muskuj. Ja pra çfarë vlera të mëdha kanë në këto ushqime për trupin tuaj, për trupin e çdo qenie me jetë. Dhe këshilla e katërt, yndyrë natësi, gjalpi, vaj dhe sheqeri, të cilat i gjenë në ëmbëlsira, janë ushqime që të shëndoshin. Prandaj, duhet t'i hash pak ato. Mos i përdorësh me tepri si rasti i gojartit, voglushit për të cilin fliste tregimi jonë. Kalojmë të rubrika pyetjeve të tregimit. Cilat ushqime pëlqente më shumë gojarti? Gojartit i pëlqenin shumë makaronat, patatet e skuqura, ëmbëlsirat dhe arançatat. Arançatat, e di çfarë janë fëmi? Lëngje, pije të gazuara. Të cilat në shijojnë nëse janë të freskëta, sidomos në stinën e verës, por ai gazi që ato përmbajnë dhe ai sheqeri pak i tepruar, jo gjithmonë është i mirë për ju. Vërtet do t'i përdorni, po jo me tepri fëmi. Edhe një këshill nga ana ime. Pyetja tjetër, çfarë i ka shkaktuar ngrënia pa masë e këtyre ushqimeve gojartit? Ja përgjigja, ai është shëndoshur dhe lodhet shumë kur luan me shokët. Po, kur kemi shëndet të tepruar, themi ne, organizmi nuk është ju vetë, nuk do jeni kaq të lehtë në kryerjen e aktiviteteve ose lojrave tuaja argëtuese. Do lodheni shpejt, do rëndojeni, mezi do vraponi, mezi do lëvizni, kështu që është shumë e këshillueshme, mos i përdorni dëndur këto ushqime, ashtu si bënte gojarti. Pyetja e tretë, çfarë këshillash i dha zonja Mullë këtij voglushit tonë, i cili ishte shëndoshur pak si shumë? Ja këshilla, e këshilloi se çfarë duhet të hante për të qenë më i shëndetshëm. Çfarë duhet të hante ai, përsëritim pak? Fruta, perime, zërsavate, sepse ishin të pasura shumë me vitamina. Drithrat, të cilat gjenden atje te produktet e bukës. Drithrat, e di cilat janë fëmi, janë në bimët e arave, gruri, misri, tërshëra, thekra, elbi. Të gjitha këto janë bime që rriten në sipërfaqe të mëdha fushë dhe quhen bime të arave. Ndryshe, në një grup i futim tek grupi ushqimeve drithra. Mirë, ja pra, kemi dhe pamjen e disa voglushve të cilët po vjelin frutat.
ato fruta aq të mira dhe aq të shëndetshme për ju. Kalojmë në një diskutim. Nëse zbatojmë vetëm një nga këshillat e zonjës Mollë, arritemi të fortë dhe të shëndetshëm? Si mendoni ju? Zonja Mollë kishte edhe 4 këshilla, po ne do zbatojmë vetëm një, jo të katra. Atëherë, po ju them unë përgjigjen time, jo fëmi, nuk rritemi të shëndetshëm. Organizmi njeriut, i juaj i për më tepër, sepse jini në zhvillim, jini në rritje, ju jini duke u rritur, duke u zgjatur, fëmi, gjithë organet tuaja janë në zhvillim, atëherë, duhet që ushqimi juaj të jetë i larmishëm. Ju duhet të hani gjithçka, edhe ato ëmbëlsirat, por t'i hani në sasi më të vogla. Drithra, fruta, mishin, peshkun, qumshin, vezën, gjithçka duhet të hani. Organizmi duhet t'i marrë të gjitha që t'i jetë sa më i shëndetshëm. Pra përgjigje kësaj është jo. Nëse hani ose ndiqni vetëm një këshill të zonjës Mollë, ju nuk do rriteni të shëndetshëm, ju do keni probleme me shëndetin tuaj. Po kalojmë në një tjetër gjë gjëzë. E lexojmë së bashku? Po vim drejt fundit të mësimit dhe mendova, ashtu si e hapëm me një gjë gjëzë, rreth ushqyerjes, po e mbyllim me një tjetër gjë gjëzë. Unë po e lexoj, mundohuni të gjeni përgjigjen. Gjëmba ka e është të shkure, kokër zeza, kokër kuqe, frutat na i falë në verë, janë të ëmbla si sheqer. Kokër zez, a kokër kuqe, është këshu me kokra, kokra të vogla. A i gjeni do të, është pak e vështirë për të gjetur, piqet në verë. Atër, po ju ndihmoj, manafera, bëhet fjalë për manaferën, një frut shumë i shëndetshëm, fëmi, ashtu si gjithë frutat e tjera. Mirë, atëre po kalojmë te detyra e shtëpisë. Për detyrë shtëpie, fëmi, do t'ju kërkoja të shkruani emrat e 5 ushqimeve të shëndetshme dhe 5 ushqimeve të pashëndetshme. Kur i shkruani, i fiksoni më mirë se cilat ju bin mirë dhe cilat nuk ju bin mirë. Cilat duhet të përdorni më shumë dhe cilat ushqime nuk duhet të përdorni dëndur, nuk duhet të përdorni shumë. Të gjitha duhet i përdorni, por me sasi të ndryshme. Vizatoni dhe një prej këtyre ushqimeve. Këtu i japim fund mësimit për sot fëmijë. Ju falenderoj që ju kisha pjesë. Miru pafshim.